Faleminderit shumë edhe për mundësinë që më dhatë të promovu në emisionin e juaj. Është kënaqësi me qenë pjesë e këtij emisioni. Fillimisht tash në trend veç kanë hyrë disa këngë pak më orientale dhe u ndryshu pak a shumë stili muzikë. Do të nuk po krijuan më vlera më popullore siç edhe janë krijuar para disa vite. Fillimisht kam bisedu me Petro Gjurin, cili edhe ka shkru kongën. Jem dëgju, e kam mik prej vitesh, edhe më tha që e kam një demo për ty. Thash pse jo, ma dërgoj ma ndë edhe më pëlqej konga qyshve që kishë kriju, edhe kem vendos shpejt e shpejt veç që u realizu konga dhe jem i knoshën me projektin qysh veç që u realizu dheri tash. Do më thonë konga veç që ka punu Unik Studio, tekstin e ka shru Petra Gjuri, kurse videoklipin e këti projekti ka punu një mik i emig, cilën e përshëndet shumë, Gzim Hysenaj. Është një djali i ri talentum që më ka suportu edhe ka dasht me qenë pjesë e këti projekti. Në momentin që veç ma qëj demën në Petro, unë nuk pota diçka me ndryshu, edhe më pëlqej kështu tema që veç e kishë prejkë, edhe qashtë të qysh edhe a i tha, qashtë të kam bejtë edhe konga. Videoklipin e kemë bo pak ma thjesht, nuk është që kemë dosh me rëndu me skina trona kështu. E kemë gjiru në Malzi, një pjesë ka qenë Budva, në Kotër edhe në Perast. Kemë kalu shumë i ka pos 2 ditë gjirime atje, edhe kështu. Jetonim të lutu, me shpirtin të razuar. U arrum, u konë projekt pak ma i vjetër, u konë i balod, do mahu që u lansu i gjatë dimnit dhe që kena pas bo, është punu të diezi. Ka hecë mirë si projekt, po nuk është që, me thonë, ashtu ka dhezë shumë. Po unë jam i knoqën me gjdo kongë që e kam. Normal, e kam fillu që 7 vite veç me umirë me muzikë, edhe kom do shë step by step me dhonë hapa në sopi me shku ma sigurët. Kështu që jam shumë i knoqën me projektet që veç që këmë lansën të ditash, po me këtë funit pak ma shumë, për shkak që edhe puna marketingut, kom bashkunu me Blerën, kompaninë e ti që veç e ka hopër marketing digital, edhe po hecë mirë, fatë mirësesht. Po dhe komentet e njerëzve janë të mira, se ndërju. Gjdo periud, për mu e ka një emocion veçant, edhe kur jë njësë projektet, se unë e fillimisht kom njësë në përdosma, nuk është se kam posë në e kongë të realizume, po së mujë nuk mujnë me ndodhë me projekte me onë që kjo kongë ka qenë pak ma e veçantë. Normal e fillimit, aje kongë e aporë që veç e kam posë, ka qenë pa videoklip, edhe pak ma shumë është aje që më zxanë emocion me që ka qenë kongë e aporë, edhe si 14 vjeqorë kam qenë në studio, u konë një emocion i veçantë. Shpirtin, zemrën, pak dashni kërkoj, mungesa jote, ndjenja pico pdoj. Nuk është se në familje kemë posë dikën që veç është marë me muzikë. Nuk e dija, në momentit që njëri kështë një talent, po filloj kje vetë me u shfoqa, jo. Edhe ma ndej, unë veç që kam gjithë lidhjet, tek njerës të kom fillu fillimisht në piano me u shtru, ma ndej kena kalu të këndimin dhe kështu veç që ka fillu dhe thëtë karjera në muzikë. Kuvit funit, tash e mazve që kena me punu pak ma shumë në projekte të reja. Normal që muzika është një biznes bajegi, fitim prurës. Për atë arsye, unë kam vendus pak a shumë me ndru zhondrin, me që në ato dosma që veç kam qenë shumica e dosma vëtire e në lidhë prej asoj, e kështu që ata që veç e më njojën e dinë se qëfar atmosfere krijoj, po tash është në trend kjelloj muzike që veç e kom bojnë, edhe është pak me e letë me ndëgju, për atë arsye dhe e kom sprovu vetën me ndryshu pak zhonën. Nuk e di tarë më pse jo, dëshira e më është që me posë bashkëpunime me shumë këngëtarë të famshëm, po nuk e di tash po presim qka në pretë e armja dhe qka në sjetë. Më falë, por s'po mundem, lëmë të jetë të jetoj. Se fillim kur kam njësë muzike,
Normal, se çdo këngëtor tash veç po nis me muzikë, dolli kanë pas labin ata ire, në muzikë popullore, edhe ka pas një veçantë mënyrën e të këndumit, edhe ajo na ka duk pak më atraktive. Po mandej tani veç edhe ndryshun, do të thotë dëshirat e njerëzve, tash po i ndëgjojmë këta këngëtorë të ri që janë, sidomos nga Shqipëria, Erkens Hyskën, kemi edhe këto këngëtorë të ri që do të ndëgjojmë edhe e ngujmë këngët e tyre. Unë e avlerësimin tam, po e ko mendimin e vetë, nëse veç e shkon ma mirë në politika, e veç kështë shëndrua, do të ishtë tërheq prej muzikës, po normal muzikën nëse veç fillan nuk mund është me lanë asë njerë, është si loj varësie, edhe normal prej fitime është me a modhe se politika, në rrasë se veç punu drejtë qysh edhe duhet me punu. Kështu që kjo është mendimi jam, për atë arsye edhe lobi besoj që do të kthehet pak ma aktiv me qenë edhe në skenën muzikore. Edhe pse tash veç është të punu bagje, shë? Kur zemrën e more. Unë zakonisht, prej fillimit, veç kur kom fillu dosmat, kom punu mjaftë shumë që me qenë i pregaditën, se është përgjithësi shumë e madhe me pas total organizimin e një dosme. Do të komplet përgjithësi ja është të këngëtore. Edhe kom fillu si i ri, normal për vuja, ma ndem ka ndimu, edhe kom punu me shumë njerëz, me shumë muzikanta që kam pas vite në karirën e tyre, normal për i këshila tyre edhe ju më përmirësu. Kështu që ata që kanë qenë dosma të kune, kam këndu, ata e dinë se sa mirë edhe me sa zemër kënojone. Nuk është që e bëjë shumë për përfitime, për shkak se une merëm e me disa biznise. Kështu që e bëjë ma shumë për hobi, po nuk du me më shku, po është që shme dhonë mundi që e konë bo dhe rejtash, edhe për këtë ashtë sy besoj që ja vlen me më posën dosma në tyre. Faleminderit shumë për mundësinë, i përshëndet gjithë shikues dhe ndëgjues të Radio Televizion 21. Është ndjenjë shumë e veçantë për mua me qenë pjesë e këtij emisioni dhe ndjehem me fatse. Ju faleminderit shumë. Gjithë mirë. M'fal por s'po mundem lart të jetoj.